Sot në mëngjesu realizua takimi koordinues i shtabit të emergjencës pranë komunës së Tetovës, i cili konstatoi gjendjen pas rreshjeve të rëmbyeshme që mbrëm kapluan Tetovën dhe një pjesë më të madhe të vendit tonë. Në takim gjithashtu u sollën sugjerime dhe konstatime për hapat e arshëm që kanë të bëjnë me menaxhimin sa më efikas të situatës në terren, e në veçanti në vendet e identifikuara si zona kritike. Përfundime dhe konstatime që u sollën në takim janë si vijon: me kërkesë të komunës së Tetovës në mbledhjen e djeshme urgjente të qeverisë, u soll vendimi që në 15 ditët e ardhshme të shpallet gjendje krize në rajonin e Shkupit dhe Tetovës për shkak të nivelit të madh të rreshjeve të shiut. Komuna e Tetovës ka caktuar përfaqësues në shtabin republikan për menaxhim me kriza, i cili do të raportojë mbi gjendjen, dëmet dhe resurset e nevojshme për tejkalimin e situatës me rreshjet. Gjatë natës së djeshme, shtabi emergjencës ka kryer kontrole të rregullta deri në orën 6 të mëngjesit të sotëm dhe ka konstatuar se gjendja me rreshjet në zonat kritike si fshati Shipkovic, fshati Selc, Reçice e Madhe dhe e Vogël, lagja Dardania, fshati Poroj dhe disa pika tjera në qytet kanë qenë normale dhe jashtë rrezikut për pronën dhe jetën e qytetarëve në këto zona. Rruga Shipkovic-Brodec-Veshall-Bozovc në pikën ku kaloni ja është të quajturi Poroj i Madh, si pasoj rreshjeve gjatë natës ishte pakalueshme për automjetët dhe qytetarët, por pas intervenimit me maqineria adekuata, jo sërish është deblokuar dhe në të kalot me kushtet të vështirësuara qarkullimi. Lumi shkumbin gjatë natës ka pasur rritje të nivelit të ujtë, por e gjithë kjo në kornizat të pritshmërive duke pasur parasysh sasinë madhe të rreshjeve të shiut të gjatë natës. Në lumin në Reçisë të Madhe gjithashtu është evidentuar rritje nivelit të ujtë pa devijime në rrjedhën e lumit dhe pa dëme mbi pronat e banorve. Për arsye preventive, do të rritet numri i maqinerisë së rënd të angazhuar në fshatrat e malësisë. Analizat nga qendra për shëndet publik tregojnë se uji në qytet është në gjendje të rregullt, bakteriologjike dhe njëti mund të pihet. Për momentin pritën të dhënat për cilësinë e ujit për pije nga fshatrat e malësisë, andaj apelojmë deri te banorët që përderisa nuk kemi të dhëna të mos përdorim për pije ujë nga sistemi ujësielësit, rezervuaret apo puset e fshatrave.